Sindikata e arsimtarëve ka kundërshtuar formën e ndjekur për rritjen e pagave për mësuesit. Për mediat ata shprehen se ju premtua një rritje prej 15%, por në fakt ndryshimi është minimal. Madje edhe më i ulët si indeksi i çmimeve. Nuk është rritur paga 15%, sa thuhet në vendimin e Këshillit të Ministrave, por paga e mësuesve është rritur pak më tepër se 9%. Realiteti është që rritja e pagave nuk ka mbuluar dot as indeksimin e inflacionit. Nuk munguan as akuzat se premtimet për shtesat në rroga bëhen në kohë fushate. Gjatë të dy mandateve të kësaj qeverie, pagat e mësuesve janë rritur vetëm 3 herë dhe për të 3 herë është më tepër një tallje me mësuesit, pasi pagat janë rritur gjithmonë në fillim në përpara fushatave zgjedhore. Në kundërshtim të tyre, kryeministri Edi Rama deklaron se rritja e pagave realizohet vetëm në bazë të kontributeve. Rritja e pagës është bërë sipas funksioneve. Kjo është llogaria që duhet bërë. Dhe ka qenë shumë e qartë qysh në kryet herës, edhe në shpjegimin që kemi bërë ne. Pra nuk është 77-22 e kam fjalën. Në premtimet e qeverisë, mjekët dhe mësuesit do të ishin prioritet në rritjen e pagave.